Zënës të dashur, mirë se po takohemi për sëri. Sot në orën e matematikës do të mësojmë njësinë mësimore gjysma dhe qëreku që është ushtrime. Libri matematika 2B faqe 102. Në faqin 102 të detyra e 5, kem të shkruajmë gjithë numrat më të vegjel se 31 që pjestohen me numrin 4. Fillojmë nga më i madhi. Ju në librat e juaj nuk i keni të plotësuar, unë i kam plotësuar, andaj bashkarisht ju kërkoj që të shkruajmë. Numrat e kërkuar janë 28, 24, 20, 16, 12, 8 dhe 4. Prodhimin e numrave 7 dhe 8 e zvoglojmë për hersin e numrave 72 dhe 8. Cili numër fitohet? Atëherë, kur flasim për prodhimin e numrave, ju e dini që kem të shumëzojmë. Njësojmë pra, 7 her 8 dhe zvoglojmë për hersin e numrave, dhe me thënë minus 72 pjestu për 8, barabartë. 7 her 8 bëjnë 56. 72 pjestuar për 8 bëjnë 9. Atëherë fitojmë barazin. 56 minus 9. 6 minus 9 në kundemi. 16 minus 9, kur e kemë marrë një uhatë 10-shët, bëjnë 5. Tu na kam bitë 4 dhe kemi një barazim 45. Pra, përgjigja fitohet numri 45. Detyra e 7, e kemi prapë prodhimin e 6 dhe 10 e rritim për prodhimin e numrave 3 dhe 7. Rezultatin e fituar e zvogëllojmë 9 herë. Cili numër fitohet? Atëherë. Prodhimin e numri 6 dhe 10 e shumëzojmë 6 herë 10 dhe e rritim për prodhimin e numrave 3 herë 7. Është e barabartë. 6 herë 10, 6 10 plus 21, 3 herë 7, 21, është e barabartë me 81. Atëherë zvoglojmë numrin 81 për numrin 9. 81 pjestu për 9 është e barabartë me 9. Përgjigja fitohet numri 9. Të detyra e radhës, detyra e 8, shënojmë thënjën e sakt me tik, kurse të pasaktën me x. Atëherë, bashkarisht, ju më përcillni mua dhe i plotësojmë kutizat e zbrasta. Numri 27 është 3 herë më i madh se numri 9 është e sakt, sepse 9 herë 3 bëjnë 27. Numri 12 është për 3 më i madh se numri 4 nuk është e sakt dhe shënoni në kutiz x. Numri 8 është 3 herë më i vogël se numri 38, as kjo nuk është e sakt dhe shënojmë x në kutiz. Numri 8 është për 3 më i vogël se numri 12, edhe kjo është gabim. Numri 6 është 2 herë më i madh se numri 12, edhe kjo është përgjigje gabim. Numri 5 është për 5 më i madh se numri 10, edhe kjo është gabim. Dhe e vendosni në kutizat e juaja. Numri 7 është 6 herë më i vogël se numri 42. Është e vërtet, sepse 42 pjestu për 6 është e barabartë me 7, ose 6 herë 7, 42. Detyrë shtëpie. E keni detyrën e radhës ku muratori ka radhitur 72 tulla në mur. Në çdo rend ai ka vendosur nga 8 tulla. Sa rende ka ndërtuaj ai? Atëherë, ju duhet të njësoni. Në qofë se muratori ka radhitur 72 tulla në mur, në çdo rend ai ka vendosur nga 8 tulla, e njësoni në vendin këto. Përgjigjen e jepni në vendin bosh, dhe detyra radhës, edhe sa rende mund t'i ndërtoj muratori nëse i kanë mbetur pa i muruar edhe 32 tulla, ju do të jepni rezultatin dhe të njësoni këtu, rezultatin të qitni në vendin bosh. Detyrat e shtëpis të dërgohen të mësusja e klasës në mënyrë elektronike. Miru pafshim në orët tjera.